Edhe prokurori Eugen Beci, edhe prokurori tjetër Ardian Nezha vlerësuan që ky dëshmitar dhe ky bashkëpunëtor drejtësie të mos konsiderohet si i tillë, por të konsiderohet si një i pandehur i zakonshëm dhe mund të ndalojmë këtë rast. Jo, s'kam qenë unë deri në fund, unë kam qenë në momentin që kemi realizuar procesin, po të kuptoj. Hetimin ju e keni realizuar. Kam qenë drejtues. Po. Dakor. Jo, jo, do ta shpjegoj sepse kemi ndjekur rastin shumë. Ky është në rastet për të cilët me plot gojën mund të themi që autoritetet ligjzbatuese shqiptare kanë gjetur një të penduar të vërtet të plot. Ky është një ndër rastet që kemi përdorur dhe teorinë e cila patjetër duhet të lidh të penduarin me drejtësinë. Ku ai u ngushtëzua nga veprimet që ne kishim, ku ai ju paraqitën prova të plota dhe ju detyrua të bashkëpunoj me drejtësinë. Por është një ndër rastet tipike e klasike kur prova e dëshmitarit të drejtësisë duhet të jetë vendimtare për dhënien e fajësisë, sepse ky personazh nuk dha dëshmi indirekte. Ky personazh nuk foli për të tretë. Ky personazh dha dëshmi të cilat kishin të bënin me veprimet e tij konkrete. Pse citoj këtë? Sepse po shohim një trafik të madh influence për sa i përket të penduarve të fundit. Të penduarit e fundit të drejtësisë kanë, si thuash, shumë më tepër firo sesa rezultate. Ligji e ka të përcaktuar qartë dhe koncepti i penduarit drejtësisë është i qartë. Ti nuk, më fal që drejtohem kështu. Ti nuk mund të më tregosh, ti nuk mund të më tregosh mua çfarë të ka thënë Ariani. Ti do të më tregosh mua çfarë veprimesh ke bërë ti dhe si janë kryer ato veprime, sepse para gjykatës deklarimi yt i mbështetur në prova dhe indicie të tjera është vendimtar për fajsinë. Por në rast se më thua që unë kam dëgjuar që Ariani me Eltonin kanë bërë këtë veprim, nuk është vendimtar dëshmia jote. Vendimtare është dëshmia e këtyre dy zotrinëve të dy që do merren do pyeten. Dhe për këtë arsye ky personazh ka qenë i penduar i më i madh sepse i ka dhënë drejtësisë jo vetëm zbulimin dhe zbërthimin e një grupi të strukturuar kriminal që ishte në kufin e bandës armatosur, po ka dhënë informacione të vlefshme për ngjarje kriminale, të cilat ai mund të ishte pjesëmarrës dhe ende organet ligjzbatuese nuk kishin mundur të zbulonin deri në fund. Dhe ky informacion që u mor nga i penduari u përdor si thuash dhe në rrugë operative për të mbledhur prova të tjera dhe për të realizuar proceset të tjera penale. Për këtë arsye, mbrojtja që duhet i jepet një të penduari nuk ka lidhje me çështjen konkrete që i penduari tregon, po ka lidhje me përfitimet që ka shteti për të zbuluar disa çështje të tjera. Se po ndodh dhe po dëgjojmë rëndom në ditët e sotme dhe nga prokuroria e posaçme dhe nga prokuroritë e rrethëve, një grup kriminal me 4 persona, kur 3 janë të penduar dhe njëri dënohet, nuk ka vlerë më për shtetin. Nuk logjikohet kështu i penduar i drejtësisë. I penduar i drejtësisë logjikohet që një grup kriminal me 20 persona, njëri tjetri i penduar dhe 19 të dënohen. Kjo është forca represive që ka shteti për të parandaluar dhe për të goditur krimin. Kurse në rast se shteti bazon të gjithë forcën e tij hetimore te të penduarit të drejtësisë, sigurisht që nuk mund të kesh rezultate. Po, shikoj. S'do ta bëj ty tani se dua të marr një opinion nga tani. Tan, një strukturë e specializuar, SPAKU, një strukturë e mirë mbështetur, ka mundësi që ashtu siç thotë Eugeni, të kaloj nga një nivel i të trajtuarit penduarve me shumë përfitim për qytetarin, për drejtësinë, në një trajtim i cili për nga pikpamja profesionale, siç thotë Eugeni, është më pak me përfitim për drejtësinë dhe parandalimin. Si është në gjithë rastet që ti nje? Para se të përgjigjem pyetjes, do të shtoj diçka për atë pjesën e pyetjes që bëre fillim, që bëre Eugenit. Për pjesën që ka të bëjë me të procesin e famshëm tani të programit kriptuar EncroChat dhe Sky. Shikoj, Sky është dekoduar në mars të vitit 2021. Pra dhe ne sot përbim zhurm për gjëra të nga korrik i 2019-s deri në mars 2021-shit. Nga marsi 2021-shit dhe sot. Si komunikojnë ata? Ka ndaluar komunikimi? Si komunikojnë? Po ta bëju një pyetje, sepse sot bëhet alarmi, po thuhet s'ka jo, si komunikojnë? Policët e korruptuar, zyrtarët e korruptuar, politikanët e korruptuar. Sot si komunikojnë me botën e krimit? Sot s'është më as EncroChati, as Sky. Si komunikohet? Ka ndërprerë komunikimin? Jo, nuk ka ndërprerë komunikimin. Përkundrazi, e kanë sofistikuar komunikimin.
Ato janë dy platforma që në një moment caktuar, sepse mbas atyre erdhi një platformë tjetër e tretë në atë kohë, që e krijoi vetë fobia. Bëse dinë njëri ju, përdoj për 6 muaje. Dhe mbas asaj doli platformë tjetër. Po ashtu që ishte platformë e krijuar nga një shtet i fuqishëm i cili synonte që të godiste ose të paranalonte, se ideja e këtyre është parandalimi. Pra ne sot po përdorim një platformë për të kthyer aty dhe e përdorim në fushën politike që është sot në Shqipëri. Edhe ai vendimi për mua në atë kuadër është vendimi që nxor i ministrit. Unë vet përpara se të dilte vendimi, të paktën ato raste sa kam pas komunikoj, kam qenë me pjesën që SPAK-u dhe prokuria në përgjithësi duhet ta ndante mendjen nëse kishte të dhënda dhe çfarë do bënte me ato dhëndë. Sepse ne i kemi etiketuar për, si themu, për arsye të ekonomisë së lajmit. I kemi etiketuar me emra. Aty është një blok i tërë, nuk ka emër, ka nevojë metamorfozë apo kujton çishë apo plumbi art çishë operacioni tjetër. Ata kanë marrë një blok të tërë materialesh dhe janë duke selektuar dhe gjatë rrugës ndërsa selektojnë mundohen që ato të dhëna të cilat janë indicie nuk janë provë, të kryqëzojnë dhe me prova të tjera. Në mënyrë pse? Si kryqëzohen provat e tjera? Sepse ty nëse të del në një bisedë një prokuror, ai prokurori ka marrë një vendim. Dhe nëse data e vendimit dhe koha e vendimit përkon me bisedën, atëherë ti ja ku shkove drejt një prove. Një oficer policie ka bërë një raport çerbimi. Ka plotësuar një proces verbal. Nëse këto përputhen, atëherë ti shkove drejt një prove. Nëse ka ndodhur ngjarje, një shkoçi ka. Pikërisht, kemi bërë bisedë për një vrasje, ka ndodhur vrasje një. Po them si do ti lidhësh, po flas për katër, po heq pjesën e punëtorëve, po i quaj punëtor në thonjza, ekzekutor. Pra, gjithë ideja është që ne jemi duke u marrë sot dhe duke si themun, harxhuar shumë energji, ndërkohë që jemi 2 vjet mbrapa asaj që përdor krimi organizuar sot dhe narkotrafiku sot. Platforma e tretë kush pra, është? Sot nuk ka ne para 3 vitesh, pra kur ka qenë Sky, nuk kemi patur grupe që në një muaj mund të trafikonin edhe 30 tonë. Unë isha në Belgjik, po për Sky në para 3 muajsh, në prokurorinë federale belge, sepse denoncimi i parë në rang kontinenti e kam bërë unë në gazetën Daily Express të Londrës në datën 16 gusht vitit 2020. Sky ishte në kulmin e vet dhe askush nuk ishte folur. Denoncimi i parë publik që kjo platformë përdoret nga krimi organizuar dhe nga mafia dhe nga narkotrafiku në botë është bërë nga unë në të gazetë dhe gazeta është kërcënuar nga kompania MAM, kompania kryesore që ishte Skyn, sepse i thoshte që burimi që ju kini nuk është i besueshëm. Pra, flasim për gusht 2020. Me atë, autoritetet belge kishin nisur një hetim dhe ata vazhduan punën. Dhe s'kini parasysh të dhënat që vijnë nga këto janë të përfituara nga vendet tjera, nuk janë përfituara nga ne. Pra, e para, dyta, nuk ka kushtet e flagrancës, sepse nuk janë bërë në flagrancë. Ato, është një gjë që ka ndodhur dhe ti ke marrë tekstin dhe mbi tekstin ti kthehesh në kohë.